e kryesisë së Partisë Demokratike të Kosovës, e cila ka ardhur një ditë pas sekretari kësaj partie, Memle Krasniqi, që kishte takuar kryeministrin e vendit Albin Kurti. Përshëndetje, Emir, a ka përfunduar mbledhja, çfarë pritet ose çfarë është diskutuar në këtë takim të mbledhjes së kryesisë së PDK-s? Përshëndetje për juve na emve për gjithë shikuesit, ashtu si që ju sa po e përmendët, kryesia e Partisë Demokratike të Kosovës ka mund të thënë një orë që është mbledhur këtu në selin qendrore të PDK-s në Prishtinë, në sheshin e Materes, dhe faktikisht edhe në oborën e kësaj selie vrehet një fluks i madh i veturave, ku vrehet se gjithë anëtarët e kryesisë apo edhe të tjerë të Partisë Demokratike të Kosovës janë mbledhur, dhe me informatat që kemi marrë në këtë mbledhje të kryesisë, që po konsiderohet jashtëzakonisht e rëndësishme brenda organeve të partisë, në këtë mbledhje pra po diskutohet për atë se çka do të bëjë PDK-ja në vazhdim pra hapat që do t'i marrë, në marrë parasysh takimin rezultatet që provoj takimin i djeshëm i kryetarit të kësaj partie, pra të PDK-s me Memle Krasniqi, me kryeministrin e vendit Albin Kurti, ku si pas informatave që kemi pra në mbledhje po diskutohet mbi formacionin themi të PDK-s që do ta ketë në zgjedhjet e ardhshme, kur do që ato të mbahet, zgjedhje këto që janë vënë në horizont themi jashtëzakonisht shumë, sidomos pas takimit të mbrëmshëm, ku edhe pas deklaratës së kryetarit Memle Krasniqi, i cili thase jemi marrë vesh me kryeministrin që duhet të shpërbëhet parlamenti dhe të shpallën zgjedhjet e reja parlamentare, ku pra ku edhe kërkoj nga të gjithë parti tjera, nga OK-ja dhe LDK-ja propozitare, që të bëhen bazë, ta shpërbëjnë ku vendi, të shkojnë në zgjedhje, me që si shpa i vendi ka probleme jo të vogla, probleme në qopë në politika ndërkëmtara, apo dhe probleme të brendshme, si që janë sektorë të ndryshën, që shëndetësia, asimi, siguria, apo dhe të tjetë. Gjithashtu, pra, është edhe thirrja e kryeministrit Kurti, i cili kërkoi unitet politik nga gjitha partitë, pra që të shpërbëhet kuvendi dhe rrjedhënisht të shkohet edhe në zgjedhje. Ndërkaq në mbledhjen e kryesisë së PDK-s, ne gjatë kohës sa kemi qenë këtu, kemi parë kryetarin, pra Memle Krasniqi, duke hyrë në brenda në seli, kemi parë edhe kandidatin për kryeministër Bedri Hamzën, i cili po ashtu ka ardhur në këtë mbledhje, deri sa kemi parë edhe gjithë anëtarët tjerë të kryesisë, natyrisht mos i përmend më emra me që edhe nuk janë pak pra dhe marrin po. Sidoqoftë, mbledhja është duke vazhduar dhe faktikisht, si që tash edhe më parë, po cilësohet e rëndësisë së veçantë, sidomos për fatin e PDK-s në të ardhmen dhe për atë se çka do të bëj pra në qoftë se veç se shpërbëhet kuvendi, dhe gjithashtu sa do të arri dhe natyrisht në të mbledhje po diskutohet për mënyrën e arritjes së bindjes së partive tjera opozitare që të bëhen bazë dhe të shpërbëjnë kuvendit rrëdhën e shtë dalin në zgjedhjet e reja, ku nga të gjitha vadit, dhjetë se vetëm Partia Demokratike e Kosovës e ka prezentuar kandidatin e saj për kryeministër, i cili është kryetari aktuali Mitrovicës, ish ministri i financave të Kosovës, pra Bedri Hamza, i cili natyrisht nga organet e partijës nga PDK-ja cilësuar që një figurë dhe qanë dhe rëndësishme dhe dura. Atëherë, këto janë dënat që kemi nga kjo mbledhje e kryesisë najmë. Po e mirë, në base nuk e di nëse ke mundur të arrish të marrësh ndo një informat, por apritit këtë ndo një deklarim, ose ndo një saksi të asaj se si do duket propozimi i PDK-s, ose koordinimi i PDK-s për hapa tutje dhe i zgjedhjeve të reja. Në e nga jo që kemi parë këtu, sparin duhet të thëmë që ka që ka interesim mjaft të vogël, faktikisht jemi vetëm nuk ka media këtu dhe për duket se nuk është bërë publike fare në takim, tjetër është ne kemi marrë vetë gaburime tona, para dhe dita, deklarim nuk e besoj se mund ketë, bazuar në atë se që kemi parë, pasi janë dukur të mbyllur në premit faqasëshëm,
edhe gjatë hyrjes në Seli, pra të gjithë antarët e kryesisë së PDK-s, të cilët shkurt na kanë thënë se nuk do të dëshiroheshin çka do të dalë nga kjo mbledhje, çfarë do rezultati. Mirë, faleminderit Emir, më duhet t'ju ndërpres sepse do të kalojmë në lidhje tjetër të drejtë për drejtë nga LDK-ja ku kanë deklarim atje pas mbledhjes, gjithashtu të kryesisë. Shkojmë nga prononcimi për media i zëdhënës të LDK-s.